që po, është po. Normale ti kjo është pjesë e jotja e jetës televizive, kështu që edhe mirëmbrëma harxhon nuk e di sa pak sekonda që thuhet. Përpara se të të bëj, përpara se të të lejoj të më japësh një këndvështrim, një këndvështrimin tënd, për mua duhet të jetë heavily judicial. Si më thënë nga pamja juridike mundësisht, duhet të bëj një pyetje sot, zoti Berisha ka qenë në SPAK, dhe ka ndonjëra atje të paktën ke Sonila Meço u tha, diku një orë gjysmë pra edhe vish pak. Ndërkohë atje ai ka përmendur jo vetëm tavolinë ballën dhe sipas rrëfimit të tij prokurorët u prishën në fytyrë, por ju ka thënë që do të them jashtë ato që them brenda, në një kuptim duke e publicizuar marrëdhënien për cilën gjithmonë agjencitë kësaj natyre shqetësohen shumë se duan që gjërat të mos thuhen jashtë. Atje një reagim i parë. Reagimi i parë dhe ndoshta jo i fundit, po kam pasur dhe vazhdoj ta kem të bindje, sot më shfërcuar kjo bindje, që në qofë se doktorit do të kështë bërë këtë gjë që ditën e parë, do të kështë sfumuar këtë gjë. E kemi diskutu bashkë këtë gjë, dhe unë e kam sugjeruar këtë, më thonë vërtetëm, dhe këtë nuk e kam për të thëmë që e më burë mirë, po sepse njofë gjënë, dhe më thonë, di anën tjetër, që është anë tjetër? Prokurorët që në vite u është dashur që të komunikojnë me Berishën për shkaqje procedurale, të gjithë kanë këtë impresion, është i pakapshëm, është imponus. Dhe kjo është pushteti reali i njeriu. Atëherë përdore. Më kupton, përdore, sepse kjo është gjëja. Domthonë, unë e kam të absolutisht të parë të skenë që nuk ka prokuror sot, në moshën e prokurorisë, e prokurorëve që kemi ne, apo të oficerëve po gjyqësorë që të pyesi Berishën. Vetëm sa mbrëm në intervistë me Pekën, Zoja Maltezi tha se në qoftë se Berisha do t'i lejonte, nisoj edhe me Ramën, do t'i lejonte SPAK-ut që ta thriste kur nuk ishte marr autorizimi i parlamentit, pra do t'i lejonte një veprim antikushtetues, jo vetëm SPAK-u, po të gjithë organet ligj zbatuese, e kanë shumë qejf që herën tjetër të kërkojnë të bëjnë një kërkesë tjetër, jo kushtetuese, dhe ti nuk mund të pranosh të parën, dhe pastaj të fillosh të mos pranosh të dytën. Shiko, tani kjo është, të gjitha këto janë me supozime. Unë personalisht do kisha preferuar këtë skenar. Qoftë për të shkuar para gjykatës. Po në dritën e zhvillimeve aktuale si është aty. Në dritën e zhvillimeve aktuale, qoftë për të thënë kaq gjykatës. Çfarë jeni ju? Ju jeni mbi kushtetutën? Kaq, mbaroi hiku. Shiko, këto janë disa gjëra që është një moment, e kupton? Dhe një lider politik që ka një jetë që është imponues, po se të imponohet, siç imponohet Edi Rama, kemi inat apo kemi qef është tem tjetër, por liderat politik që kanë një përvojë të gjatë. Se ka një diferencë qoftë se njëri në opozitë imponohet dhe njëri në pushtet imponohet. Në pushtet imponohet. Patjetër që po, patjetër që po, por ama si imponohet. Kur themi imponimi nuk ka rëndësi ku jeni, në opozitë apo në opozitë, e rëndësishme është që lideri e ka mundësinë e imponimit. Me informacion, me oratori, me çfarë them, me potencë, ka shumë gjëra brenda. Dhe në këtë rast, vetëm mënyra është përballja, realisht është përballja. Unë kam përshtypjen që ata janë kapur në flagrant sot, sepse kanë menduar që nuk do u shkonte. Kam menduar që Saliu s'vjen, ama se dihet Saliu që na injoron, e kupton? Jo. Pa ta mbrëm e kuptuan dhe e morën vesh që ai do shkonte, se do të kishte një naivitet i madh nga ana tyre. Po mundet që pse tash ka lloj. Ka lloj, ka lloj mendimesh. Por un insistoj te kjo gjë, ballafaqimi është mënyra e duhur, domethënë. Realisht insistoj. Ikja, shmangja, taktika nuk është gjë e mirë, nuk të japin forcën e duhur. Çfarë dinamike mund të ketë kjo ngjarje me këndvështrimin tënd? Çfarë mund të ndodhë veprim 1 2 3 5? Çfarë mund të ndodhë është shumë vështirë që ne të ndërtojmë një prognozë, sepse nuk është se gjëja është ndërtuar mbi bazën e një shtrati legal. Që ne të lexojmë ligjin, të lexojmë dhe sjelljen dhe të fillojmë të kuptojmë se ku është fundi. Çdo gjë është ndërtuar mbi një shtrat jo legal. Pra, domethënë, ka shumë shqiptarë sot në Shqipëri që mendojnë, për të mirë apo për të keq, po mendojnë që Sali Berisha duhet gjykuar. Sepse Sali Berisha ka bërë këtë, ka bërë atë, ka bërë këtë, dikush thotë më boll tani, ka lloj-lloj mënyra është të shprehurit, por shqiptarët sot mendojnë që ky duhet gjykuar. Por shqiptarët nuk janë jurist, as konstitucionalist që të kuptojnë që
cili është ligji që duhet të gjykuar. Domethënë, pra, që ndonjë pak çështë shumë e rëndësishme, domethënë nga opinioni njerëzor, nga karakteri opinionesk. Sepse këtu jemi. I kësaj gjëje, deri në ballafaqimin juridik me teknikalitete, janë dy botë krejtësisht të ndryshme. Dy botë krejtësisht të ndryshme. Ajt sandatë diktatura e proletariatit me drejtësinë popullore, me Republikën Kushtetuese dhe të demokracisë. Kjo është ndarja, që t'jemi të qartë të këtë histori. Por, duam s'duam ne, ndashta qujmë diktaturë, ndashta qujmë demokraci, regjimin politik, opinioni publik ekziston, dhe fakt është që opinioni publik në Shqipëri, e sotme, është i mbarësur me idenë që Sali Berisha duhet të gjykohet. Se për çfarë nuk di me ta thonë askush. Po duhet gjykohet, dikush thotë Pylun Gërdeci, dikush thotë 97-a, dikush thotë 21 janari, dikush thotë Klubi Partizani, dikush thotë McGonigal, dikush ky dreqi non grata, dikush ka shumë diversifikimi është i madh, por shqiptarët, kjo është problemi themelor në këtë histori, askush nuk e fokuson çështjen tek ligji. Që dikush, kushdo qoftë ky, të gjykohet në një gjykatë, duhet që ti provosh fajsin me prova dhe fakte. Ky është sistemi politik që e dallon demokracinë nga diktatura. Kjo është baza e gjithë. Në qoftë se shqiptarët bëjnë këtë kompromis, pra nuk arrin të dallojnë demokracinë nga diktatura, atëherë pa diskutim që çdo qeveri është legjitime t'i bëjë nënën më të bukurit në këtë vend. E thënë thjesht, unë nuk po e mbroj qeverinë, pra nuk po i jap legitimitet qeverisë, por në qoftë se masa popullore është e tillë që hajtë ta gjykojnë dhe punë madhe ta gjejmë ligjin, a që na duhet në ligjin ta gjejnë ata, hajtë qenit i mbroj, fillon kjo, e pra filloj kjo lloj gjuhe, që u trashët damari njerëzve nga urrëtia, nga mlefi, nga çështje qoftë të natyrës politike,